E vlerësoj lartë, natyrisht, deklaratën e kryeministrit të Kroacisë dhe natyrisht është pikrisht ashtu si që e tha, kërkot një sjellje dhe një veprim i vendosur i bashkisë ndërkombëtare, bashkimit evropian e shtetit të bashkuar të Amerikës ndaj Serbisë. Natyrisht nuk duhet të mjaftohemi vetëm me cilësimin e aktit si një sëmë terrorist, pa shka se për këtë i falenderojmë e vlerësojmë reagimin e bashkisë ndërkombëtare, po kërkohet një reagim me veprime e ndëshkim për Serbinë, sepse sulmi terrorist në Kosovë ka qenë i planifikuar mirë në prensi të territorit të Kosovës, i armatosur, i financuar, i stërvitur nga vetë ushtria e Serbisë, dhe që përgjithësim për këtë do të mbaj shteti sërb. Andaj, besoj që është momenti i tugur që bashkësia ndërkombëtare, e veç mas bashkimi evropian, të reagoj me vendosmëri dhe mos të krijoj ose mos të lejoj hapësirë për dikuptimësi në reagimin e saj, sepse Serbia meriton një reagim të vendosur nga bashkimi evropian dhe bashkësia ndërkombëtare, në natyrisht për një veprim të tillë, të pa precedent të sulmit terrorist në brendësi të territorit të Kosovës, me një formacion të tillë të armatosur rënd. E kuptoj. Mirë, Zoti Rustemi, se përmendët vetëm kryeministrin e Kroacisë Plenković, por gjithashtu aty ka mbajtur një fjalim dhe i është bashkuar në këtë qëndrim dhe kryeministri shqiptar Edi Rama, ndonë se vetë vendosja ka patur rezerva të forta ndaj kryeministrit shqiptar lidhur me atë se çfarë ai deklaroi në konferencë për shtypjavën e kaluar, ku bëri dhe disa propozime, një prej të cilave ishte që KFOR-i të marrë në kontroll veriun e Kosovës. Përse ky reagim i fort ndaj kryeministrit shqiptar? Jo, reagimet e qeverisë së Republikës së Shqipërisë në mbështetje të Republikës së Kosovës janë të natyrshme. Ato as nuk duhet i vlerësojmë, as i falenderojmë, sepse është gjë e natyrshme, kështu duhet të ishte gjithmonë sa herë që bëhet fjalë për interesat tona kombëtare. E njëjta gjë duhet, domethënë, kërkohet edhe pritet nga Kosova kur bëhet fjalë për Republikën e Shqipërisë. Padyshim, deklarata e zotit Rama sot, krahas kryeministrit kroat, ishte e duhur dhe është për ta vlerësuar. Por unë e veçova deklaratën e kryeministrit Kroacisë për shkak të raporteve dhe për shkak që Kroacia është anëtare e Bashkimit Evropian, por që reagimet, mbështetja e Tiranës zyrtare as nuk duhet të diskutohet kur bëhet fjalë për Kosovën. Në fakt, rasti vetëm kur diskutohet apo bëhet të diskutueshme është kur deklaratat eventualisht nuk duken që janë në linjë të interesave të përbashkëta e që nuk duket sigur përkra, le të themi, pozicionin e Kosovës. Dhe kanë qenë të tilla sipas jush? A kanë qenë në një linjë?